janë bërë. Tani atë bëri ai ligj, pavarësisht që Brioni kishte këto toka këtu, ai tjetër atje, nuk u kthye toka dhe na dolën pasaj të sojt Belerit, na dolën pronar në Shqipëri duke ardhur si çiftçi, pjesa më e madhe në Vurk paktën. Që është me dokumenta kjo punë dhe me histori. Po kjo është pjesë tjetër. Ku është? Në kë pjesë? Në Vurk. Kush në Vurk? Tani vetëm familja Shameti nuk u di sa hektar ka, që sot nuk janë, dalin që janë të tjerë, që janë shqiptar pur ata. Unë mendoj që aty ka një, se edhe po abuzohet, si jam avokat i Ramës, po atë që do ta them, ka pas një gjykim, gjykatë kushtetuese. Për? Për të arzuar këtë ndrimin e trojeve e tjere e tjere që është bërë. Dhe ka pas kundërshtime nga pjesa e KKRT-së Tiranës. Dhe KKRT e madhe, dhe kjo Tiranës, ishe në 2/3 të prokuroria e okupuar nga qeverisja. 1/3 që nga bashkia Tiranës. Prandaj, mund të ketë dhe ka e 1/3 njërës aty ka futur ujë. Por, atë që ne shojmë, nuk mund të bësh vetë me qeveri qëndrore, edhe t'ja edhësh kusurin tjetrit. Tjetrit jepi ato kusurin që ka. Kjo mund t'i dalin tani, ose dhe nesër, për qeverisin që përbën e i. Por në atë realisht, në atë dosje, unë shoh vetëm një Berishë dhe pushtetin e ti. Nuk shoh në një marveshje, si që ka bërë koti zjedhore, që ka bërë marveshje me Ramën, nuk shoh në një marveshje për të pazar. Po ta kisha parë, do e kisha thënë. Nuk e gjeta, e lexova me vëmendje. Tani, por jirë të debatëve më pas, këto 500 faqe duhen lexuar duke bashkënime. Unë i kam bajtë 30 faqe. Duhet bëj shënime për rubrikat veçanta, për personat veçantë si kanë krijuar lidhjet e tyre. Por edhe kjo është që nuk ka deri tani një investigim të dytë, një grup kaq të madh njerëzish, të cilët bëhet lidhja kohore një dhe lidhja personave se si është krijuar konflikti interesi. Dhe më të parë shkohet te paraja, që diçka që s'e kemi marrë. Nuk mund të ketë konflikt nuk mund të ketë korrupsion pa abuzim dhe pa konflikt interesi. Është dosje motivuar politikisht apo jo? Një pretendim që ka zoti Berisha. Futemi pak në politikë. Ose shikon element politik në të? Asnjë element politik, politikisht motivuar që është vonuar deri tani. Jo rastësisht ka qenë një nga personat që ka qenë, si thosh, më i pandjeri politikisht, që ka qenë Ben Kraja, një njeri deri diku dhe indiferent. Nëse mund të jetë shpejtuar në punë, mund të ketë qenë nga ana personale, siç e përjetoi unë. Ofendimet që ka bërë ky, ka bërë që ta personat ta marrin dhe çik më seriozisht. Po aty në dosje të gjitha janë të vërteta. Do e shohim mirë edhe kujtimi e di, kur të shkohet në seancë paraprake, palët do luftojnë për brefshmërinë e akteve. Ne dim seancë se afërmëndësh tha ai që gjykata do të shadon ne problemin. Palët do shkojnë në brefshmërinë e akteve. Aty do shohim që jo kollaj akte do të bien. Unë kështu mendoj, kujtimi mendon ku do të është deri aty. Çka them diçka? Ju pyetët mikun tim Karaj që thatë keni është politike, s'është politike. Po, e kam dhe për ty. Ne jetojmë në një vend të... Ne jetojmë në një vend autokratosh, o ti. Kanë autokraci prokuroria gjykatë pavarur? Më thoi, ka Putini, ka Erdoganit pavarur? Ne jetojmë, Edi Rama është autokrat. Si mundet të ne të pretendojmë që në autokraci, që jemi jetojmë ne të ketë prokurori dhe gjykatë pavarur? Vetëm një naiv, ose një idiot mund të besoj që Shqipëria ka gjykatat pavarura dhe prokurit pavarur. E para, e dyta. Zoti Kraja është një hetus i kohës të diktaturës që ka kapur qytetar shqiptar në vitet 90 në Vorë dhe Vorën e quajti zonë kufitare dhe i arrestoi dhe i dënoi madje Shkodranët në Vorë. Dhe kjo është një nga arsyet. Prokuroria tjetër është një prokurore me drejtëhije të jashtëzakonshme që është emëruar aty nga tavolinë balla. Dhe çuditërisht atë ditë që u dorëzua, po dal ta shpjegoj. U dorëzua kallëzimi penal, atë ditë pa u hedhur në short i ra zonjës Milonaj. Si ka mundësi që balla tani vajti për 2 orë zonja Milonaj mori dosje? Çfarë si kush mashtë? Sepse nuk është bërë as procedura për hedhjen në short mort kallëzimit penal. Ku shkohet në SPAK hidhet një short kallëzimi penal dhe bie me short elektronik. Edhe hidhet sot, nesër, pas sot ku